Sali Berisha nuk kthehet kryetar partie. Kaq kusht kisha. Ose edhe kaq. Nuk kthehet. Do më lësh të komentoj? Nëse e ke vetëm për një minut. Jo më shumë se një minut, të lutem. Atëherë nuk është rasti i parë kur Sali Berisha del mbas Lulbashës të deklaron. Nuk është rasti i parë. Ai nuk del për të thënë që do vinë kryet partisë të bërë, po për të thënë që jam unë këtu. Ai jep direktivën, nuk është tjetër veç se është regjizori i gjithë skenari, që e zbërthoi mjaft mirë Mërtiri, s'ma dhe fjalën, kur tha dije që në fillim kush do fitonte. Por Lulë Zimbashës i interesonte një skenari bukur. I interesonte një proces i cili duken do atë pamjet demokratike. Këto janë pamjet e emitimit Korçës. E vërteta është që rezultatet diheshin. Ajo është frymëzuese. Unë që parë thash, pra kur e njësa thash, ishte një skenari ndërtuar mjaft bukur, i realizum, mjaft bukur. Po jo më bukur se kongresi. I realizuar, po për Berishën çka ke për të thënë? Jo më bukur se spektakli. Berisha, nuk duket se këtë po them. Te partia nuk ndajnë gjërat. Sepse skenari, ju thatë, i bëjnë më bukur. Çfarë qëndrimi? Çfarë qëndrimi do të mbaj Lulbasha ndaj Berishës? Spektakli ju do të kuptoni që nuk jemi në partinë Lulbashës. Jemi në partinë e Sali Berishës. Dhe Sali Berisha në këtë moment dha dhe një mesazhin që partia është e imja. Partia është e imja. Pse? PD-ja është për nuk është rast i parë që në Partinë Demokratike ka patur qëndrime të tilla, siç është përjashtimi i Josefina Topalës, siç është përjashtimi i Malinda Begut, siç është etj. Dhe të gjitha u faturuan që ishin gabim të bashkë.